Respekt për prej Pogradecin, i rujt zoti, e po bëjmë tani edhe pak shaka, a kupton, ose merr për ashtu o burrë, se Po, në nuk janë Me qenë Nuk Shqipëri janë- në datën 4, në datën 4, ja ku është dhe Aroni, do vi Aroni dhe do të dalë mund Pogradec ty që thua je në Shqipëri. Në datën 4 do më kesh Çka do lajm. të bëj unë, më fal një sekond. Po për çka do të vi unë në datën 4 në Shqipëri, nuk vi dot. Jo ti, jo, do dal unë, do vetë unë në Shqipëri. Do hapish live-in? Po. Dhe do i bash dis policisë Ko- Pogradecit? Unë ja kam bërë me kohë, se kam një 6 vite që merrem edhe punë. A, a merresh me muzikë? Jo vllai, s'm ka pëlqyer karriera. Më ka Se ke pëlqyer pas vetë fillu me bën rap? vetë me pi drogë. A din me pi drogë? Po, në, është unë me të mësuar. Se sa vjet e pin drogën? Ka një një 8 vit. Sa? Një 8 vit. 8 vjet? Mm. Dhe që sa vite ka dhënë efektin e fortë, domethënë që ka fillu me bën dëm? S'm ka bërë dëm unë, më kishte bërë dëm, nuk e pinja. Alkool pin? Jo. Bravo. Inshallah ta një zoti mua më kusho. I vetëm gjëra freskuese. A ke bo hajrë në jetë o vlla? Po, vetëm me vdek sot jam i lumtur. Ke bo qef? Qa më ka të shko ka qef? A ke vu pasuri? Që që zoti qajemi na vetë zot. Se së më valla, një ka rëndësi të paktën, a e lën diçka mbrapa. a Çdo gjë po i kemi vënë me djersë, nuk i kemi rënë njëri më qafë. Kemi vënë me djersë, nuk i kemi rënë njëri më qafë. Ore, gjo, gjo, unë un jam edhe me ty jam, për zotin jam edhe me ty, po, edhe ka edhe dhe një gabime bëm ti Aron, nuk më ke pëlqyer në ca vende, po, ke të drejtë në fakt. O Ke vlla, drejt. a kam unë, më fal që të ndërpres. Më fal, a kam unë të komën pak pesa apo e ke ti? Pa ne pro provat e tënë, po, po mos e më mre po mungesës. Pa ne pro provat e tënë, po, po mos e më mre po mungesës. Mre po mungesës. Një komën, jo, komën, komën, të sipër. Kamerën, po, kamerën. Jo, se kamerën e kam. A tani po. Më mirë diçka. Eu, ti po se kanë edhe me djalit, pa di se si na kanë du të pa deri tash. Okej, Markusho, e, tani e, në, në Serbi të paktën nuk je, mos sa burg ke bën në Serbi? 3 vit. 3 vjet? Po. 72 orë. 3 vit, ore, 72 orë. thotë. 3 72 vite, orë. çfarë burgu ti ke bën? Si quhet ai burgu? Mos gabosha, i kam gjuhën për lajme, janë dhe burgjet këqija janë. Si ka emrin burgu? Se di ku jam në këshill, po në Beograd brenda kam. A mrena në Beograd, po si ka emrin burgu, se 3 vjet jam sënë edhe di e birat e burgut të burg, jo me emrin. Po ai nuk di me lexu serbisht, nuk di me lexu vetë shqip. Që shokun, dhe më thonë, unë kam qenë në një burg nuk, pra, po thom, një, që kam nejt 3 vjet një burg, po lëviz. Unë e di, krejt me godina, a rrezik edhe me grada oficersh, edhe kush ka qenë në burg, burgagjit, i një, më thonë krejt, po thuj se s'kam ka shkoj, po alin. Se 3 vjet e burg, i mësën. Nështë edhe ke harru, se edhe droga ban të veten. Po ti tha se droga nuk ka dhënë ndonjë efekt dëmshëm deri tash. Atë kanë të thonë që të pon? Ja. Ta kam leju. Më dhe nuk ke dëmtime në memorje. Ata si quhet burgu? Shyqyr zoti e kam dënimin, e kam memorin në rregull. Atë si ka emrin burgu ku ke bën burg 3 vjet në Beograd? Maron. Si e ka Barut? Nuk e ka as Barut, po dëgjoj më, mua më- nuk kam bërë burg për për rarje, unë kam bërë burg se më kanë kap me Sirian. Çe e kanë të bë me Sirian? Transport. E, ke, ke, a, merrshe Sirian e qosh në Serbi? Jo, i merrja në Beograd, i, i çonja në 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 të, në Sarajevo. Dhe më thonë ti ai që i fushë Sirianët në për Serbi e këtej. Po do i fut një, unë këtë më një lekë. A shif një njerëz unë qenë fillim e parë se është patriot, sepse që që ka bën ky? Ky ka desh, ky është akt patriotik. Për ata që nuk e kuptojnë, nuk kanë inteligjencë. Ky ka për mi u prish Për me ju prish racën e Serbisë, ka marrë Sirian, ju ka fut në Serbi, për mu nërthy nër veti ata me u bo zi. Për me ju prish racën e shkive, bravo vlla, unë për ty, Rigaditëm. A shifni ça strategjie? Ky ka thënë se me luftë nuk arrihen gjona. Çka ka mo? Ju ka fut një 2 milion sirian në Serbi dhe tash e u përzin racën e i flis. Ti je djalë me norma. Po këta nuk e kuptojnë. Po përzia racën. Po përzia racën nuk ka. Bravo kusho, bravo. Do me thonë, ti ke marrë sirian nga Shqipëria që ishin për jau çu serbëve, për me jau prish racën. Jo, Apo? Ha? I merr nga Maqedonia, nuk i merr nga nga Shqipëria. Pa kënësi ka, për me jau plas serbit me. Ati e linjë... Koni, sepse, sepse koni, sepse, sepse në këtë mënyrë tani jau prish racën shkive, edhe i zhdukum krejt, i bojmë zi, bojmë, bravo më kusho. Këtë punë do të baj edhe unë kur dal, sepse jam shumë patriot. E po tashi nuk bëhet më se, si mban njeriu. Nuk kuptova. Po nuk dhona në ekspuls mas 3 vjet kur dole prej Serbie? Se nuk është se na duan shumë, prandaj po të pyes. Se për shembull nuk është se na kanë simpati shumë për njerëz shqiptarëve. Më pagu 9.000 euro, varëm, se më kanë dënu, po nuk e kam për burgun, se kam pagu 9.000 euro kesh. Ti ke pagu 9.000 euro e ti Bushiqit? Jo, ja kam paguajt avokatin. Po nejse avokati është i Bushiqit. Jo, nuk është Bushiqi, e kam avokati. Ti do të tallesh, më shoh që do me u tallë. Jo, për zotin e madh, çdo gjë në atje është, domethënë sistemi është i Bushiqit. Dhe këtu në ben... Vajet nga Ministria e Drejtësisë. Drejtësia më rapa ndërmon si për këtë kryeministri. E, njerëz si ti ta mirë edhe me Klevion. Ha? Në Klevio, se nuk besonte edhe Klevio, po kur i ka pa realitet në WhatsApp, se unë i kam edhe realitet, jo, Aron, nuk i kam fakte TikTok. E, ke, ke hin live me Klevio? Po, i kam, i kam edhe mesazhet ku kam folë. Pra ne kam, gjithmonë kam pasur urrejtje për Klevion, sa mundu më më marrë punën, zanatin tem. Jo, djali më i mirë që është në në krejt, a, në krejt Shqipërinë mua më pëlqen. Pavarësisht se ka edhe gjërat e tija, se tërë kam tash, po për mua është shumë djali. Kam shumë respekt. Okej, okej, respektoj vendimin tënd, o vëlla. Çka të pëlqen më shumë ti te Klevio për shembull? Gjërat, do me thënë vetëm sharjet nuk më pëlqen. Tëra gjërat vetëm. Ai e fan si Klevio, se e, do me thënë e thu me vetë bindje që e fan si Klevio. Një zjarr të bie. Okej, çka janë tre gjëra që të pëlqejnë më shumë ti te Klevio? Tre më pëlqejnë vetëm sharjet që bën nuk më pëlqejnë. Sharjet, bravo, të paktën diçka pozitive atë. A, okej, çka të pëlqen? Çka, çka? Sharjet e askujt nuk më pëlqejnë. Për shembull, ajo goca që ka qenë përputhje ka thënë mënyrën se si i pëlqen, pëlqen ironi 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 i i i i Injoranca, jo, ironia e përzier me inteligjencë. Nëse e ka shpreh një farë mënyrë, po ti çka të pëlqen taj? Mua më pëlqen krejt, vetëm sharjet nuk më pëlqen, gjestet, të Po, thuj tre gjona, thuj tre gjona që të pëlqejnë apo. Po më pëlqen si si tip, më pëlqen gjestet që bën. Shprehet çka të pëlqen se ndoshta bëhesh me kur dalin, unë ndoshta ato na pa Klevio nga burgu, nuk i dihet, Ndoshta kur dalin mrapa respekton e merr në konsiderim këtë punë. Nuk ka lidhje, unë edhe sikur të më shofi, edhe sikur të mos më shofi, unë ja kam thënë një gjë dhe kam folur në privatësi, nuk kam folur në TikTok me Klevin. Kam folur vetëm 5 minuta këtu në dritare dhe kam folur, kemi këmbyer numra. Okej, na trego dhe neve çka të pëlqen taj më shumë. Si? Çka të pëlqen o vlla, se unë dash me të thonë po të them çka më pëlqen, por ta çka nuk më pëlqen. Më pëlqen tipi, më pëlqen muzikat që bën. Okej, okay, të pëlqen muzika, jo tipi, por se sa e, nuk e pemë në të që tipi. Edhe karakteri njeriu, po po s'pëlqevi si karakter mu Noizi s'më pëlqen o vlla. Pse nuk pëlqen Noizi? Po s'më pëlqen o vlla. Pse? Çfarë nuk pëlqen? Noizi është si këta si këta që ke rarë ti që të shajnë. Pse? Noizi nuk shan. Po nuk shan, po bën tipin si ty tip gangsteri. Pse nuk është, pse nuk vete e rreq Çekiçin e Korçës ai? Çekiçi Korçës i fryrje do. Po pse o vlla, çfarë të thonë ti më shok, ai Noizi ka bon lek, inteligjent, investitor, biznesmen, i zgjuar. Ata të liga që ka Noizi nuk ka shanse me më shajt njëri në TikTok, o Aron. Me pas çka? Me trat pasuri që ka Noizi. Po Noizi ka marrë rakun e vet, apo disa herë raste. Ka marrë, po pse s'ja merr rakun atij që del e shan nga dita, nga nga fëmija. Ai, nëse u me më shajt njëri më mirë nga nona se sa nga fëmija. Kush është ai që ka shajt Noizin? S'di gjë për zotin. Po. Unë nuk marr vesh nga strada, o vlla, për zotin, po po ngjej ty. Ja, hyrë shkruaj kur dalësh, a ke telefon tjetër, shkruaj Çekiçi Korçës e dëgjojmë. Ka sha Çekiçi Korçës Nojzin? E, e. Po unë e kam marrë peng, e kam këtu, o shok, po s'desha me të kallzu. Ka ke tjanë? Çekiçi. Po të mbahet ja të orë. Çka pra? Çekiçin mbajti, po, në, unë po flas për Çekiç Korçar, ore, nuk po flas. Po, po Noizi se di se ekziston Çekiçi Korçës e burr, muhabet ka të. Noizi se nuk e din se ekziston apo se ekziston Çekiçi Korçës. Ë, se ekziston, ekziston. Se hyri edhe e shajti edhe Kebja, po, si ja doli do. Kush e shajti? Kebja. Ken. Dhe Tiranës, se thoni juve lalka. Po si ju thoni lalka, juve ju shifja robt, juve rob shira, lalka këte. Edhe ta ka shajt edhe Kozakun bash. Okej, po nuk po habitem se s'ka mujt me i bo gja Noizi, po po habitem që Kozaku se pas ka godit alo. Kozaku, Kozaku s'ka për t'i bërë asnjëra tjere, ne i bëf Noizi, po Kozaku ta harroj, po. A thu? Kozaku ka llafe këtu në TikTok se kosovarët që she, që she mbytën me komente, jo, u i drejt që buza. Pse na ndërson Kozakun o shok? A din ti se Kozaku është pjesë pjesë e Illuminatit? E dominos, do pjo gjash. A se ke pa te konga videoklipi që bën Illuminat? Jo, s'di se bën. Nuk e di se si e bën, por ka shumë shumë. Di që Kozaku është do pjo gjashta, vlla. A? Do pjo gjashta, po. Po va, se ke pa video, videoklipin e Kozakut që thot Illuminati. Nuk e di se si e bën, për atë zot. Mundet, atë mundet ta bëj, se e ka pasion atë. A s'e di se ke pasion? Dhe ka pasion atë. E, më kushëm. E se do të mërzitet, ore, po mos fol se do dali do të shaj, do bëhet me atë të Vlorës. E, ja, se sa Kozaku është i zgjuar, po. ha. Kozaku. Po, po, Të aro, bëna nga drejtori. E, po, si të ballet si... Bravo, si, si më dështë të ti për me e kuptu. Këtë tanë, na trego pak të shohim ata armiqtë tanë. Dil pak na tregosh Beogradin. Ka armiqën. Armiqët e tanë, armiqët tanë. Shkijet, na i ka za, jem Beograd, na trego pak Beogradin, ose i makinat e Beogradit, si kanë, a janë senata, a kanë katër vesh, a si janë, ha, na i trego pak. Ata janë gjo, ata janë njerëz të gjetë, nga janë 2 metra të gjetë. Janë shumë njerëz të mirë, të respektueshëm, tash se nuk i duam ne është punë tjetër, se s'na duan ne është punë Okej, tjetër. na trego pak, dil pak, dil pak jashtë na i trego. Po çfarë thotë dera, pa shi sa është ora apo s'është? O shok janë qytet, a ke oborr, shpije, në oborr jashtë një aty. Pse do shkosh në oborr? Ai, a thuj të na rrejt, a? Jo, rob, kush do le të vinë nesër e takoj unë. Po se të vi me për të du, nuk mund një Beograd, o shok, të na hek si ti. Gjo, gjo, se këtu janë, këtu janë llaf. Hape drejtorin, hape drejtorin, vetëm tash. Po të ketë do njeri, tash unë ta jap numrin origjinal, le të vijë, le ta ja çoj unë Luka.